Jemi sot sërish këtu, në një skenë krimi, në landfillin e Sharrës, aty ku 4 vite më parë humbi jetën i riu 17 vjeçar Ardit Gjoklaj. Një ngjarje kriminale kjo, për cilën sot 4 vite më pas nuk ka ende asnjë të dyshuar, askush nuk ka mbajtur përgjegjësi dhe nuk ka tashmë qytetar shqiptar që nuk e di se si e mbylli Erjon Veliaj procedurën gjyqësore dhe se cila është kompania që përfiton të gjithë tenderat në Bashkinë e Tiranës pas mbylljes së kësaj çështjeje. Por sot në fakt kemi ardhur këtu për t'ju shpjeguar një skemë tërsisht kriminale, skemën e mafjes plerave, e cila është ngritur nga Edi Rama, Erjon Veliaj, Arben Ametaj, elementën Dragetës dhe bandës Lushnjës dhe lidhet drejt për drejt me grumbullimin, transportin e plerave, landfillin e Sharrës dhe inceneratorin e Tiranës. Përmes kësaj skeme kriminale, Rama Veliaj transferojnë përmes sekserve tyre çdo vit plot 11 milion euro në parajsat fiskale. Çdo ditë në këtë landfill, në mënyrë të pakontrolluar, pa verifikime, me mungesë të plot transparence, faturohen plot 650 ton mbetje urbane ditore. Edhe njëherë, çdo ditë këtu faturohen 650 ton mbetje, duke i kthyer kështu kryeqytetasit, qytetarët e Tiranës, në konsumator më të mëdhenj se qytetarët francez apo qytetarët gjerman. Nga kjo skemë mafioze, Rama Veliaj, përmes mërtirit, marrin 29 euro për ton mbetje urbane të faturuara pa TVSH. Dhe, sot që ne flasim, Rama Veliaj, përmes kësaj skeme mafioze, kanë monopolin e plot të dherave, të mbetjeve inerte, të mbetjeve industriale dhe të materialeve ricikluese. Skema mafioze e plerave e menaxhuar dhe ngritur nga Rama Veliaj, Arben Ametaj, Ndragheta dhe Banda e Lushnjës, i merë qytetarve të Tiranës 11 milion euro në vit, duke shtuar fiktivisht sasit e mbetjeve në fatura. Por kjo skemë kriminale merë 10 miliona euro të tjera për shkak të pozitës që ka ky biznes sot si monopol në tregun e vendit. Shteti po bën gjithçka që t'i garantojë këto pozita monopol që ka dhënë sekserit të vet Mirel Mërtiri fitimet më të mëdhaja të mundshme. Shteti është vënë në dispozicion dhe ka krijuar mekanizma të tilla që çdo para të vi dhe të mblidhet pikërisht në këtë landfill mbrapa nesh. Konkretisht, nëse dihet një varfër apo një antar i komunitetit rom që nxjerr bukën e gojës, duke mbledhur kanaçe në për vendet e grumbullimit të mbetjeve, policia të dënon, policia të diskriminon, policia të merr mbjetet e tua të punës. Sepse këta duan që riciklusit, kompanitë e riciklimit, të jenë të detyruara që të vinë të blejnë mallin dhe lëndën e parë vetëm në landfillin e Mirel Mërtirit, sekserit të Ramës, Ametajt dhe Veliajt. Asnjë nuk do të kaloj pa marrë dënimin e merituar nga drejtësia. Tresha, Rama, Ametaj, Veliaj, të cilët janë në krye të kësaj skeme kriminale mafioze, do të dalin para drejtësisë, në mos sot, nesër. Skema që qarkullon 400 milion euro për të pasuruar nuk dihet se kush janë pronarët e vërtet, kjo skemë është vënë gjitha në shërbim të Ramës, Ametajt dhe Veliajt, të cilët bën çdo ditë gjenocid me qytetarët, me bizneset e këtij vendit për t'u hequr kafshatën e bukës, ndërkohë që ata vet pasurohen me paratë e taksave tona. Ose vetëm